me Olesjan, me Qimin, Arianin, Klaudian, në dy situatat e fundit tek sa flasin për dashurin, kushton apo jo dhe sa kushton. Në tre situatat e para të kryera në pjesën e dytë kuptuan që diçka dhe kushtonte. Dytë fundit, jam njëri me mend, i blej dhurata që mund të na shërbejnë të dyve njëkohësisht, po sigurisht pa e kuptuar ai ajo. Pra, po, themi udhtimi. Udhtimi është ushtimi, ja kështu, i kënaqesh edhe vet. Sigurisht i bën dhurat, po në fakt jemi të dy që përfitojmë. Po, përfitojmë. Udhtimi, po. Është. Edhe unë për pjesën e udhëtimit. Zgjidhni këtë lloj dhuratash ku kënaqen të dyja pa. Edhe në një pajisje shtëpie për të dy është. Domethënë një gjë që gatuan. Po Cimi, po Olesja. Zakonisht mua dhuratë çka do të vendos bashkëshortja. Domethënë joti. Po. Po si ka rezultuar dhurata e bashkëshortes që i hynte në punë edhe asaj përveç së ty? Qofse bëhet fjalë për udhëtimin, po them. Jo pra. Po tash të mbatura, s'mund të vesh ajo, po themi qofse se të vesh pije kështu, çorape ti me të vesh ajo. Po themi për udhëtim, udhëtimin. Po një fshes me korrent për shembull në të dy. Kaloj me timin u. Ja, ja. Dhe unë mendoj që në fakt jemi pak i liqare në goca ndonjëherë se e gjej veten për shembull të kam dhuruar një parfum ndërka është unisex e përdor dhe vetë ndonjëherë, kështu që më ndodh ndonjëherë që kam veten, më pëlqen po s'dua ta blej, dua të kem një timë personal, po marr edhe këtë edhe më ka ndodhur. Kështu që prandaj po them po. Olesja? Jo, këto të parfumeve jo. Po të udhëtimit po. Të udhëtimit gjithmonë. Gjithmonë. Më fal, edhe ai edhe Erioni më ka bër. Ja, unë kur po të në fillim dhurata më e bukur që mbaj mend në këto 20 vjet, ka qenë para disa viteve, unë pëlqeja shumë Ellie Goulding. Edhe ndiqja këngëtare britanike pafund. Dhe kjo ka qenë një kështu periudhë, jo as shumë Valentin tamam, ka qenë një periudhë mbaj mend dimri, dhe ishte një super dhuratë. Po dhe vetë shijoj se ishte në koncert me mua. Po po, patjetër. Po normal se dorinte të pinte një kohë jashtë sa më të. Po ta mendosh, por mua ajo ka qenë dhurata më e bukur, domethënë se nuk e prisja, ishte nga këto surprize pa menduar, dhe ishte shumë. Po që prapë ka një kost ose ai është angazhuar, ka bler biletat. Po, sa kishin dalë me këto kompani të agjencitë. Jo, këto ekonomike tani që fluturon. Për të fluturuar. Edhe njëtë në gjohë, për ustimin, mundohëm që të bëja të dhurasën që të shke dhe vetë, të shke dhe vetë. Për këtë. Se ke parkeria nuk shka. Po pra, maksimumi ke masajët po. Dhe ke berberi e në të gjohë. Situata e fundit. Për të kuptuar sa më do, i kam ardhur rrotull t'i kërkoja të shiste bijuterin më të shtrenjtë që kishte, duke supozuar se isha në vështirësi financiare. Pra, provokacion. I ka kërkuar që do e shisje këtë gjën më të shtrenjtë që kishte. Nëse flasim për Lilin, Lili t'jep divorcin dhe atë nuk e shet. Okej, mbaroj. Nëse flasim për Lilin. Flasim për ty në këtë rast. Po, jo. Nëse do të ta kërkonte ajo. Po apo jo, njëherë dhe pastaj. Nëse do ma kërkonte ishte të shisja unë për atë? Pa diskutim. Po. Kurse ajo është e kundër këta imi, që ta dini të gjithë, jo. Ta dini çfarë sakrifice, Klaudia? Jo. Jo. Po, nëse do ma kërkonte, po. Të shimë qo se do ma kërkonte, mu nërmal që po, më qo se dhe e kërkoshëm në saja se zdo e qosha me një. Dhe arsua për qarë do i do e... Po, do më thëmë ti po, pra në qo se do të ta kërkonte ajo, ku di unë, qarë kemë të shtrejnë, na do e shisje për mua, po. Po për çfarë do e duash ato lekët, se unë do e shes, po nëse ti do përthojnë për extension, harroj, po nëse do për hap, po. Ai që ta sqarojmë gjën se mendojnë që kur shkon, unë mendoj në një marrëdhënie që kur shkon të bësh këtë kërkesë, pra nëse e mendojmë ndaj dhe thash po, se u mendova që kur shkon të bësh këtë kërkesë, do të thotë që personi kur ka ardhur të bëj këtë kërkesë e di që nuk është nga më të zakonshmet, do të thotë që ka një motiv të fortë. Ndaj patjetër për gjithë ata po. Themi në gjuhë popullore. Pa diskutim, po. Në çfarë themi kështu jemi po, se ka dhe nga këto femra që e do se do blerë për shumë si dalin legët për makinën. Po, se besoj. Po, se kësul vetëm ka nga këto femra, ka nga këto femra, ka nga këto femra. Po ti ke Instagram, ke TikTok, ke mos bëjmë reklamë rjetëve zërë. Po, yre dhe shifi që të themë. Po, unë di shumë për shumë që ka... Unë jetoj me të sotme, edhe i shumë gjerat. Kjo është një fenomen që ka edhe djemë, që përfitojnë nga vajzat për shumë që kanë familje me lekë. Po, vjen ata ulën rrjet vetëm vajza vetëm vajza. Kemi dhe emisione. Mos godit fenomenin e kam unë, mos godit vetëm gjinin femërore. Vjeta, nëse mund të kemi një pjesë në fillim, goditja fenomenit e kishte këtu. Edhe kur bëra për Çimin pak batutën, që u tregoja shumë i sinqert, por në një version tjetër do të ishte që Çimi tregon që shpenzon për vajzat, ëh? Dhe kur thash ai narcisizmi dhe të dukemi,
Jo me dojë mos të gjitha duratat që personi i bën vajzës, i bën vetëm për të, apo i bën edhe për të reguar se sa shumë unë shpenzoj. Pra, unë ky pretendent i mundshëm që sot jam me këtë vajzën, nesër mund të jem edhe me një vajzë tjetër, sepse unë jam nga ta që shpenzoj. Pra, narcizizmi dhe të ekspozuarit nuk është vetëm të ka i që i merë duratat, dhe pranon që është me fatë që ka gjithë të durata që i vinë, por edhe të ka i që i ka bërë, se mbas edhe ai do të duket që bën durata të tilla. Pra çimi ti bën se do të duket. Pra që sa mirë mbaj unë dashurën time, unë për atë bëj kështu, bëj këtë, bëj atë. Profilin këtu rrjete sociale kam gjithmonë publike, kupto? Edhe unë është hera parë që po flas për këtë temë, sepse asnjë nuk e di, edhe jam tip që jam si në ndec, do të thon, shumë shef fare. Ka kaluar në rrogos. Po bëj shefin tim, as se merr vesh, as se merr vesh njëri çaj blej çau boni ku është. Kështu jam. Se edhe për sa i përket sa i bie. Jemi në qofse bot për reklamë tjetër gjë. Edhe unë nuk jam nga ato tipat. Sepse vin nga i familje normal dhe unë e thjeshtë, nuk jam nga do të tipa që unë jam tipa reklame. Duke da e shumë i pasër. E shumë i sinqertë, është gafore. Unë jam luan, po qënë si ka. Unë si arë jam, për shumë kur them që vajza dhe... E, nuk ish piku unë, asë... Absolut, jam shumë dhe korpe të edhe. Pa thënë një, nuk duat të them emri, për është një vajzë që ka thënë, e, më qoni nga 20.000 euro të qoj pushimet e mija dhe nga fundi vjetorit. Tani, kësaj qaj tua? Prandaj po them janë disa vajza, disa stereotipe. Siç ka dhe disa meshkuj, jo që i bëjmë që i dërgojnë këto 20.000 euro. Problemi është atyre që dërgojnë 20.000 euro që të shkojnë. Është ai ideali që do të shihen, pra ai modeli që do të. Po jo çimi që ka punuar, ka hequr disa, ka prirë një farë ekonomie për të kënaqur atë vajzën që do ketë në krah. Sa unë bëj vetë vema që e di kush është tani. Jo, jo që jam fazë një. Tempi është bëta që mendojmë në këtë emision të dalim në sit, pra, dhe të kuptojmë që le të shkojmë pak më thellë, tek vajzat e vërteta, tek dashuria e vërtet, edhe tek ata djemt e vërtet që sot janë 20 vjeç, apo 20 e cas, apo kanë nisur një karrierë, ndoshta mbas 20 vjetësh do jenë shumë suksesshëm, edhe ndoshta me shumë zero në fund të llogaritë. Ndaj le të besojnë tek individi, le të besojnë pikërisht tek ajo energjia, sepse dhe ajo vajza mund të jetë shumë e suksesshme. Dhe sot, më fal, se sot ne kemi dhe Toy Boy në Tiranë, se nuk e prekëm fare këtë aspekt, ose siç ke vajza dashurin, ke edhe këto zonjat e suksesshme me këto djemë të rinj. Prandaj prej tash. Ndaj është shumë e thellë. Ku janë? Intereson për shokun tim, prandaj. Çimi, no? Ka pa të çimi. Të digëm. Leti ti kanoj pak në skicë marrëdhëniet edhe leti vëm pak thelbin aq sa mundem të flasim në ekran për të kuptuar që jo më jo se nuk është e vërteta kështu. Se mbaron, është si ai topi që shkërcen dhe mund të mbaroj shumë shpejt. Ajo po nëse marrëdhënia me shumë luks. Nëse dashuria sot që po flasim kushton në vitet të ardhshme që the nga këto që janë 20 vjeç do t'i kushtoj tre fish më. Jo, ndoshta mund të themi edhe një herë te vlerat. Un besoj që si çdo mod do kaloj edhe kjo mod. Jo, Olesja, domethënë për ta përmbyllur, domethënë në mendimin tim se ne ndonjëherë kemi frikë kur themi për gjërat që kushtojnë. Ndërkohë që jo detyrimisht është problem të kushtojë gjëja, sepse unë e shoh të natyrshme që edhe ta bësh një sakrificë, jo, ta bësh një sakrificë për të bërë një dhuratë shtrenjtë, sepse unë dua që me do e mos në një ditë lindje ose për një gjë një kështu, të dashurit tim ti bëj një gjë të mirë, po pra, të dalësh, sepse ti do që ta lësh të gjurmë tek ai, domethënë sepse ti e do e këto. Dhe pse nuk kujtojmë në shembull që kemi kursyera më nga rroga. Po patjetër, po kjo është brenda dy individëve, po nuk përbën overdraftin. Patjetër. Do të bërë një dhuratë, jo sepse do ta tregoja diku. Po bërë një udhtim, po një ta patjetër. Ashtu e ndjer, ashtu e ndjer që ka një dhuratë. Ashtu e kam ndjer, e kupton domethënë. Ti do patjetër ti bësh një gjë të bukur, do sepse e do atë njerëj. Kështu që dhe kjo sakrifica për një dhuratë të shtrenjtë, domethënë për t'ia bërë njeriu të shtrenjtë, duhet vlerësuar, por domethënë sepse ti atë e do dhe jo edhe sepse do të bësh përshtypje apo ta manipulosh apo ke një marrëdhënie ku ti beson, pra në momentin që ti e zgjedh personin dhe e ke zgjedhur fillimisht nga nuk e di sa gjëra ti ke pasur në mendje dhe ai të është përputhur, pra ti ke patur një marrëdhënie, ke krijuar një marrëdhënie me këtë njerëz dhe patjetër pastaj këto janë shumë të bukura, këto janë ato sakrificat që po themi, shumë interesante dhe që konsolidojnë marrëdhënien. Në momentin që di është që në momentin që ti del një dhuratë partnerit, duke kaluar edhe gjithë mundësitë e tyre. Patjetër, në momentin që ti del te kjo vitrina
e të ekspozuarit dhe ky show offi shumë i madh që kemi, ky është një problem. Dhe duke qenë se ne jemi në ekran, neve këto lloj modelesh neve duhet ti përmendim sa më shumë që nuk janë modelet e vërteta, sepse djemt nuk do gjejnë dot vajzat e mira, se ndodhet edhe kjo, që këta djemt kanë këto extensionat që po themi se avum emrin, ëh, ndjes për gjithë. Bëni shumë mirë që vini extension, por ideja është e thon nga një njeri që ka flok natural. Ëh, po. Dhe ideja është që edhe këta djemt duket se do me këto vajzat duket se nuk do të gjejnë atë vajzën dhe atë modelin që ndoshta vërtet mund dashurohen, sepse modelet që i afrohen janë vetëm këto. E njëjta gjë mund ndodhi edhe tek vajzat. Ndaj kur them të kthehet pak në sit ajo marrëdhënia dhe realisht emocioni dashurisë se kam tek kjo. Dhe le të shpenzojmë pastaj një para. Se ulëm mrasisht më ul shumë shoqëri edhe me goca edhe me femra. Ulesh me goca thotë po gjejmë do të s'ka më çuna. E shikon, goca ton s'ka më çuna. Po s'ka më çuna. Çuna ton s'ka më goca. Jo, çuna ton s'ka më goca, por çuna që janë këtu në Shqipëri, shumica, domethën, e kanë humbur pakat e vetbesimin duke di se çfarë pritshmërisht ka femra. Sepse po çfarë pritshmërisht ka moçimi? Pritshmërit janë që ti të jesh, ti je djalë tamam. Kështu do të thonë, të hedhësh hapin, të do të marrësh përgjegjësi, të të vendosësh, hajde shkojmë këtu, shkojmë atje. Por ta kapësh për qafe, ta ngresh sofa dhe i kish matan. Mos të qaj shumë me extension. Mos kesh tur të tregosh ndjenjat. Onesia, Çini, Klaudia, Arjan, faleminderit që ishim së bashku. Juve që na ndoqët gjithashtu nga ana në të premte. Takohemi këtu ku ka veç një ftesë në orën 5 Top Channel.